Bashkimi Evropian ka një plan ambicioz për rritjen ekonomike në Balkanin për ndimor. Plan i rri rritjes ekonomike ka një vlerë prej 6 miliard eurosh, fushat kresore ku do të investohet janë në vize e lire malrave, shërbimeve dhe puntorve, zona e vetme e pagesave në euro, transporti, energia dhe tregu i vetëm digital. Komisioneri për zgjerim Oliver Varheli tha se kjo nismë synon dy fishimin e gjasht ekonomive të Balkanit kërkesa ime i drejtojt institucionëve financiare, pasi sigurisht që këtë plan është për të aktivizuar përveç 30 miliard dhe një tjetër 6 miliard euro, që e s'jil në fakt të gjithë këtë në nivelin e fondeve strukturore të bashkimit Europian për shtetet antare, në gati 19%. Të që do të ofrojnë në rajon, do të meren dheri në vitin 2027, por ama këto do të bëhen pjesë e ekonomisë, bazuar tek ekonomit e këtyre vendeve sigurisht dhe jo thjesht për trashegimin kulturore, por e kanë fjallën për shembul për vendet e punës, për rritjen ekonomike. Ndërko që Krye Ministri Edi Rama tha se Shqipria shë gatshme për të bërë pjesë e zonës për bashkë të pagesave euro, lehtësimi të trektis, transportit dhe tregu digital. Nëse përmbushim të gjitha kriteret për zonën e përbashkët të pagesave euro, do të uli me gjashter tarifat e qytetarve tanë që qëndrojnë një ashtë për dërguar para në shtupi duke qënë se do të ullë gjashter koston e transakcioneve të biznesit me vendet e bëhes, vetëm duke bërë këtë gjë në në Balkanin përëndimorë mund kërsej ma afro gjusë bilioni euro në gjepat e njerëzve. Ambicia jonë si Shqipëri është jemi gati në qeshorë për aplikimin tonë. Nëse ullim vetëm me tre orë konë e pritjes të kamionve tanë edhe në kufit tanë rajonal dhe të bëhes, mund të marim rritje të përgjithshme prej 25 miljard eurosh. Plani i ri për rritje ekonomike në vendet e Balkanit përëndimoru miratua nga Komisioni Evropian në 8 nëntor të vitit 2023. Qëlimje është që në thelp të mundësohet partnerve në rajon që të përshpejtojnë reformat dhe investimet për të zmadhuar zmaduar shpejtësina procesit të zgjerimit dhe rritje në ekonomive të tyra.